Jeni fanë si Shqipërisë së madhe? Jo, sepse për mu nuk ka Shqipëri asë të madhe, asë të vogël, jam fanës i hyrjes të poplit shqiptarë, trojeve shqiptare, ku do që janë në bashkimin evropian. Une dë vetë me mundësi të përparimit të kombit tim e shofë në bashkimin evropian. A ditë kur ne do bëhemi pjesë e Evropës, atë ditë kur ne do jemi gjithë në Evropë, Shqiptarët, të Shqipërisë, Kosovës, të Luginës për Shqevë, me dveqë, të Macedonijës, të Malitëzi, do të jemi kombi më i fuqishëm balkanik. Por, por, e, unë nuk besoj numra, unë nuk besoj në fuqin e, e numrave të fmive, nuk ka karanësia i kam unë e dhjetë fmi, a i kam vetëm një fmi unë besoj në fuqin e mendjes. Për momentin, për momentin, kemi nevoj që Evropa të nabaj një refresh të mendjes. Të gjithë popuj të kanë fjallin i natë, smirë. I vetëmi populli shqiptar e ka fjallin i nadëzi, smirëzi. Në është pak kjo smira, ja kemi shtu edhe prapashtesën zi. Me këtë mentalitet që e kemi nejë, me këtë urrejtje, ndaj njeri tjetrit, nuk mund të ecim për para. Ju po e shifni që Shqipria prej e rënjës të komunizmit, që ka nardhë në pushtet komunistat e ri, do më thonë, bite në verhojgjës. Shqipria e, ka ecë në aspektin ekonomik, jashtë zakonisht shumë, por aja është zhvillim individual privat. Mm -hmm sa i përket shtetit në mendje, vetë me ka shkatru këtë vend. Do më thonë, është një qakordim total. Sepse e dashur Vaslav Haveli, cilën kam posë fotin e malë të takoj, personalisht dyherë, nga se kam qenë antarë i Komitetit të Helsingut në Suedi për drejta të njeriut, Ku kam qenë të mitin klub me të madhen shkrymtaren e madhe Astrid Lindgren me aktoren e madhe Bibi Anderson, Liv Livulman që kemi punun për drejta të njeriut dhe kam taku Mandelen, kam taku Vaslav Havelin dhe nuk e arroj kur kur shprejen e ti matë të Havelit, thot që komunistat antikomunist janë pila ma e keqe njerëzimit do të thotë Serbia, Macedonia, Kosova, Shqipëria, Malizi, Bosnia, nuk e patën fatin e vendeve të tjera, nuk e patën fatin e Çekoslovakis që të udhëhiqeshin nga disident. Por të pushtetin e morën në Verhoxhës, e morën komunistat matë ndyrë të këti vendi, të burgosërët politik, të persekutuarit, ata priftrin që Enver Hoxha i pushkatoj në shkoder gjithandej, e, ata fmitë të tyre vazhdu në tjen paq po të përsekutuar pas rënjës të komunizmit sa ishe në kohën e Enver Hoxhas. Pra ndaj Shqipërija është kjo, këtu ku jemi, për shemën një bregdet me 400 km a ku ti ke rëzikshmerin maksimale jo nga koronavirusi, por nga pleherat, nga ujrat e zeza, këndodhë në botë, që gjithë hotelet, restoranet të zbrazin ujrat e zeza në plajë, që të nalanë fmit tonë me ujrat e zeza, kjo ndodhë vetëm Shqipëri. Pse lindë pytja? Sepse duke pas qeveri muti një mbas një, Neve nuk në lënë fare për shtypje përse ujrat e zeza derdhen atje. Aty la në fmitë tonë, aty la e mi ne. Dhe më kujtojt para 2-3 vitesh, erdhen disa televizione për të nabojnë tërvistë në plazhe, dhe unë këte thash, në ngrije që në aty shqiptarët e Kosovës, por ne kënaqemi në Shqipërija si, thash, ne nuk kënaqemi, por s'kemi alternativë tjetër. Pse, sepse vim, këto është vendi ynë dhe nuk kanë botë kuzhina matë mira së në Shqipëri. Të më thonë, tu ka një përgaditje fantastike të ushqimit të, të dejtit, të restoranet të bukra. Pastaj shtetja është zero, investimet e shtetit janë zero.